Oborin e pushtetit të sultanit socialist Edi Rama thika nuk përdoret vetëm për të prerë shëritat e inaugurimeve nëpër tunelet dhe rrugët e Belinda Ballukut. Për më shumë se një dekadë, Edi Rama ka dëshmuar se kokat e divanit nga Tahiri te Bushati e Xhafaj mund të priten me të njëjtën lehtësi me të cilën u ngjitën. Sipas një modeli thelbësisht osman, kryeministri nuk ka asgjësuar vetëm rebelimin, por ka djegur tokën ku mund të mbillej qoftë edhe ideja e një fraksioni, duke bërë partinë si pronë të tij, ashtu si opozitari lidhur për fat të mirë të tij, Sali Berisha. Ishte vetë sultani socialist që i preu kokën Erion Veliajt, duke goditur rrjetet e interesit jashtë oborit të tij dhe duke zeruar 12 vitet e Veliajt në Tiranë përmes rikthimit të nostalgjisë për epokën e tij në bashki. Vetëm ndonjë socialist tipik naiv nuk e ka kuptuar se Rama ka vullosur statusin e autokratit tipik lindor, ashtu si Berisha, se në këtë parti socialiste, dielli lind dhe perëndon vetëm me të. Thuaj se këtu ngjajnë si dy pika ujë me Sali Berishën, i cili e ka pronë PD-n dhe vendin e dytë në opozit. Sot, në Partinë Socialiste ka një mizasken të kalkuluar nga vetë Rama. Rebelimi i Erion Braçës apo opozitarizmi i Elisa Spiropalit nuk janë akte lirie, por akte në teatrin e liderit. Është një strategji e stilit Erdogan, krijimi i një rrëmuje artificiale brenda familjes, ku figurat përplasen mes tyre, që në fund, populli socialist të thëras me dëshpërim emrin e të vetmit që mban ekuilibrin. Edi Rama po përgatit rilindjen e rilindjes, qoftë duke katapultuar figura nga jashtë apo duke ndryshuar formën e pushtetit, synimi mbetet i njëjtë, kontrolli absolut. Ai po i thot perëndimit se po përgatit ikjen, ndërkohë që po betonon qëndrimin. Pyetja që mbetet për shqiptarët nuk është se kush do ta zvendësoj Ramën, por a do ta lejoj Rama që ky sistem të ketë ndonjëherë një pas, sepse në Shqipëri, ashtu si në Turqi, sultanët nuk largohen me ftesë, ata largohen vetëm kur kështjella e tyre fillon të shembet nga brenda, dhe për momentin, kështjella duket se ka vetëm një zot, Edi Ramën, që me kaq skandale e korrupsion do të kontrollojë kohën e shembjes, duke mbajtur Belinda Balluku në krah me shumë kosto e sakrifica. Ndërsa Sali Berisha në kampin opozitar duket se nuk zbret poshtë 98% të votave për kreun e Partisë Demokratike.